Shënë, do në ti që mendon njavë para Ramazanit, ti që mendon me fillimin e Ramazanit, me fillu, me mjellë, me rritë, edhe me korë, ti kanë e shumë vonë. Ushimonin po në shdon, Ramazan o fadio. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu në farëndrim, lavdet dhe bekimet për nga meri sallallahu alaihi wasallam në dërgjë. Vëllezër të dashur besimtar të nderuar, secili njeri në jetën e vet, momentin kur gjendet para një ndodhie madhështore, edhe përgatitjet e tija për përjetimin e asaj ndodhie duhet të jenë në nivel të ndodhisë, duhet të jenë madhështore. Problemi që shpesh herë na përsëritet gjithë neve, përfshi edhe mu që flas tani, është se ne fillojmë të flasim për rëndësinë e Ramazanit me fillimin e Ramazanit. Dhe normalisht pastaj humbet vlera e fjalëve tona, të cilat flasim për vlerën e një ndodhije që vetëm se na jemi fut brenda asaj ndodhije. Dhe për këtë shkak, sot do flasim për menaxhimin e kohës në Ramazan tani, para se të vjenë Ramazani. Që të fillojmë përgatitjet tona në shfrytëzimin e kësaj ndodhije të madhe, siç është Ramazani, në mënyrën optimale. Gjë që gjithë na do të vazhdojmë të jemi në përpjekje për të arritë maksimumin e shfrytëzimit të kësaj mundësie të artë, të cilën na e sill Allahu i Madhërisëm çdo vjet, për fitu falen e madhe nga Zoti i Madhërisëm dhe shpërblimet e veçanta, të cilat shpërblime nuk i din askush përveç madhrisë të Allahut të Madhërisëm subhanahu wa taala. Edhe njëra prej çështjeve për të cilat na duhet të flasim detyrimisht është menaxhimi i kohës në Ramazan. Shifne, janë ditë numëruara. Me automatizëm ditë e numëruara përfundojnë. Çdo gjë që numërohet përfundon. E tani kur kemi të bëjmë me një muaj që ditët janë të numëruara, kanë me shku shumë shpet gjithë na në ditën e parë të Ramazanit, fillojmë me pas një lloj vështirësie se si e kalojmë Ramazanin, mirë po pas disa ditëve veç fillojmë me kuptu se shumë shpet është duke kalu edhe shumë shpet kam jartë funi dhe kështu me këtë shpetësi maramense edhe në të kaluarën e mos flasim për sot në kohë të sot të jetës e digitalizuar, shkojnë shpejt. Edhe se cilë për neve që ka kalu 5 Ramazana, apo 10, apo 20, apo 30, apo ma shumë, gjithë na kemi kalu shumë shpejt. Edhe, pasi që gjithë na balafoqojmë me këtë sfit, se Ramazani ka me na ikë shpejt, atër na duhet të bëjmë një plan para prak se si do e kalujmë kohën e Ramazani. Shifne, subhanallah, tani kur flasë une për menaxhimin e kohës të Ramazan, kthehem mbrapa në shekuj me radhë, shumë shekuj për para, edhe i rilezoj tekstet fetare edhe porosit e dietarë. Shifne ata me hyrjen e muajit Recep, veç fillonin përgatitjen e Ramazanit, edhe thonin ulemat e selefit se në Recep mbjellët, në Shaban ujitet, në Ramazan koret. Kështë do në ti që mendon njavë para Ramazanit, ti që mendon me fillimin e Ramazanit, me fillu, me mjellë, me rritë, edhe me korë, ti kanë e shumë vonë. Do thotë, nëse na fillojmë me përgatitjet tona në Recep, që është muaj i 7 i kalendarit islamik, edhe vazhdojmë agjërimin, si që është e njohur në muajin Shaban, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjëron të shumicën e muajit Shaban, përgatitje praktike, kur të futesh në Ramazan, veç fillon me i vjel frytet e kësaj, këti aktivitetit dhe këti organizimit. Të dashë vëllazë, Ramazani, detyrimisht neve në ndron orarin e jetës. E pa këta, është që mbrenda ditës nuk kemi momente që i hargjëjmë në ushim. E kemi si fyrin edhe iftarin. Nuk e di si ta përcaktoj mirë, po fatkesisht puna e ushqimit edhe drekës
شته شوم كوشك كرياني لي مومنتومي اتسيلي يمرني بيس ماضي تيتس grave për ta përgatit e familjes për ta ngron e mos flasim për ata që e kanë shëndruar në kulturë që ushqimin e drekës ta han jashtë shtëpisë në restorante që do të merr gjysëm një orë gjysëm deri në 2 orë kohë. Edhe normalisht kur kanë filluar muslimanët të kushtojnë kaq vëmendje ushqimit me cilën e ngopin barkun dhe të lanë pas dore të gjitha ushqimet tjera sidomos ato që ja ushqen shpirtin që janë imanore, edhe ato që ja ushqen mendjen që janë intelektuale, atër ne kemi ardhë në këtë gjendje të mjerueshme në të cilën gjendemi ne, ku neve na mungon madhështia e shpirtit dhe do thot madhështia e mendjes edhe nuk kemi na as ide të mdhoja, nuk kemi as qëndrime të mdhoja. Gjitha mendimet dhe qëndrimet tona fatkesisht vijnë edhe rrotullohen rreth përsëri përfitimit material dhe asaj që e ngop barkun apo edhe më keq se kjo asaj që e kënaq epshin. Dhe normalisht agjërimi dhe Ramazani vjen për ta nxjerrë në shesh këtë betejë që duhet unë edhe ti dhe gjithna ta bëjmë vazhdimsi me egon ton, me nefsin ton, i cili do thot duke e prish këtë balans mes asaj që na duhet të ushqim shpirtin edhe mendjen edhe asaj që duhet të ngopim barkun apo të kënaqim epshin që të na çon neve prej njerëzve që na bën njerëz të cilët do i ngjajnë në përcaktimin e këtyre prioriteteve më tepër kafshëve sesa njeriu i cili ka interes të madh për të ushqyer mendjen e tij dhe shpirtin e tij. E tash njerëzit na agjërim ajo që kam vërejt une, zakonisht i lodhë agjërimi fizikisht. Edhe këta njerëz që lodhen nga agjërimi fizikisht, me automatizëm e zvoglojnë kapacitetin e punëve të tyre. Normalisht në këtë gjë, ndikon shumë mungese organizimit të kohës konform në përputhje me rrethonat e reja të përditshmëri sonë. E përmendëm pak më herët punën e iftarit dhe sifyrit, normalisht këtu futet edhe teravia, janë aktivitete që e prishin ritmin e gjumit dhe punës tek njeriu. Dhe nëse njeriu nuk është i vëmendshëm dhe i disiplinuar që t'ia jep hakun gjumit gjatë natës, që pastaj angazhimi i tij fizik në punë e rëndomta të reduktohet në një kufi, do thotë normal, jo të eliminohet i tëri, që të kesh hapsirë në Ramazan, të kalosh momente dhe qaste mat gjata shpirtnore. Sepse gjithë në edhim, agjërimi, abstenimi nga grënja dhe pirja është adhurimi kryesor, mirë po këtë adhurim kryesor e shoqërojnë edhe adhurimet tjera, si që është përmendja Allahut madhërishëm gjatë ditës dhe natës, si që është lutja, si do mos kohon e syfyrit, edhe në kohon e iftarit, edhe si që është lezimi i Kur'anit në vazhdimësi gjatë ditës dhe natës. Dhe njëra prej arsyeve që është caktuar namazit të ravis, edhe gjatësia e faljes të namazit të ravis, është më për këtë shkak, që sa ma shumë të lezohet Kur'an. Të lezohet Kur'an gjatë ditës, dhe zohet Kur'an edhe në teravi që jeta jonë të merë bekimin Allahut duke qëndru ne orë madhë gjata me Kur'anin. Aty është sekreti i bereqetit edhe sekreti i shpëtimit edhe sekreti i ndërtimit ton ideologjik edhe intelektual i cili fatkesisht shumë agjëruesve u mungon, sepse agjërimin e kuptojnë më tepër si një adhurim edhe ritual formal, e jo si një shkollë edukimi edhe trenimi. Dhe, do thot, njeriu natën, ku është momenti më i mirë i pushimit, duhet të organizon që të mos i ikë teravia në asnjë kohë, asnjë ditë, pa morë parasysh çfarë angazhimi ke nesër, po më njerë pas teravis të mos e kalon kohën me shok e dashamirë,
ndeja të gjata të natës e të shkurton orarin e gjumit. Se, nëse ai natën nuk e bën orarin e gjumit të plot dhe është nesër në pun, atëherë kjo ka më reflektu ati në lodhje më të madhe gjatë punës dhe normalisht me kalimin e ditëve ka më ju akumulu ati dhe ai ka më e hum njërën prej shumë adhurimeve të bekuara të bereqeshme që i ka gjithë Ramazanit. Ose kam i fillu me anulu teravin, sepse lodhja nuk e ndimon atë që ai shkon edhe në teravi, edhe pastaj të qohet në sifir, e pastaj të falë sabahun, e pastaj shkon pun. Ose ka me sakrifiku teravin, ose ka me sakrifiku sifirin, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se qoni dhe hani syfyr, se është ushqim i bekum. Sidomos ai momenti para agimit të mëngjesit, hyrjes së kohës së sabahut, është moment madhështor, sepse atëherë në atë kohë ndodh një ofertë e jashtëzakonshme me një veprim të jashtëzakonshëm që e bën Allahu i madhërisëm kashi njeriu robit të tij. Si që të konë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që besoj që shumica për jush e keni ndëgju, Allahu i madhërisëm zbret në qiellin e dynjas në tretën e fundit të natës dhe thot, shifne, ai i afrohet njerëjut këtë kohë kur njerëju zgjohet në sifyr dhe ai i thot, a ka kush lutet që unë t'i jap atij? A ka kush kërkon falje që t'ja pranoj faljen? A ka kush kërkon diçka t'i jap atij atë që atë që kërkon? Andaj, gjumin e këtë kohë, përveç që është humbje e ushimit të syfyrit që ka bereqetin e vetë, është humbje edhe këti momentumit ku ti ke mundësi të një komunikimit të drejt me Allahun, i cili madhështia e ti, subhanahu wa ta'ala, normalisht në formën që i takon madhërisë e ti, të afrohet të këti, jo për të fitu aj, po për të fitu ti. Tash, ja i këtë taravia, ja i këtë syfyri, ma e keqe se kjo dhe kjo, është me t'ik sabahu. Edhe ti mas me arrit për shemë me falë sabahu në kohë. Pse agjërim na? Agjërim na për të adhuru Allahun. E kur të bëjmë krahasimin mes agjërimit edhe namazit, obligativ, farz, del namazi është adhurim ma i madhë se agjërimi. Edhe nëse ti për shkak agjërimit, edhe për shkak pa aftësis të ndë për të organizu kohën, vjen situata që ti me t'ik sabahu, kjo është paradoksale, e pa pranushme. Shifë në na po flasim për rrethonat tona, edhe pse në botën islame, kjo situatë nuk ndodhë se aty udhëzimet e dietarve dhe hoxalarve janë që për të kalu kohën zakonisht në lezimet ma shumët të Kur'anit. Nëse njëzit atje e kalojnë gjdo muj me nga një hatme do të thotë lezim i tërë Kur'anit nga faqe e parë dhe në faqen e fundit. Khatme, në gjuhën arabe thotë përfundim, thotë e fillon leximin e Kur'anit dhe përfundon. Nëse ata besimtarët atje çdo muaj minimum, çdo muaj e bëjnë nga një hatme, neve muslimanëve të Ballkanit na ngelet nga Ramazan e në Ramazan nga një hatme. E normalisht kjo është e ulët, është e vogël, është e pakt, nuk i ka hije besimtarit që komunikimi dhe kontakti i tij me Kur'anin jetë vetëm Ramazan. Ose i kretë Kurani të shëqërohet me lezim nga një Ramazan e në Ramazan tjetër, e mbrena një vitit bëhat një hatme, sepse kjo është një loj braktisje dhe ignorimit të Kuranit, gjë që të regon Allahu i madhëshëm Kuranin Fisnik, ka që njëra pe ankesave të dërguarit të ti, kur tha, wa kalë rasullu, ja Rab, inne kaumi të këdhu hadhe lë Kuran e me gjura. Dhe tha i dërguar i Zotit, o Zot popullim e braktisi Kur'anin. Dhe thot që kur ata besimtartë gjdo muaj e bëjnë nga një hatme, atë Ramazan duhet jetë lezimi Kur'anit ma i intensifikuar që për një hatme po se po, po në mund të bënë dy, do ishte edhe ma mirë, e nëse mund të bënë tre, e katër edhe ma mirë. Mirë po, kjo nuk mund të arritë nëse ti nuk e organizën konë që kur të shkosh në gjami, të shkosh me herët, edhe të mash të lezojsh për shembull 10 faqet Kur'anit. E jo të rish në borë gjamis me shokët bësh mabet. Edhe kur të përfundon namazi,
Jo dash nga xhamia më një herë kur dalin i gjithë xhamati, po të ishin xhami edhe ti lexosh edhe 10 faqe tjera. Që i vjen se lexove një gjus. Nëse ndrek ke mundësi me dalë në xhami e bën një gjë të tillë dhe ne e qindi. Ke mundësi me dalë në xhami dhe bën një gjë të tillë. I bie që ti për një ditë i lexove 2 gjuza të Kuranit që me automatizëm ta mëson brenda një muaji të lexosh 2 hatme të Kuranit. Shifne, shpërblimi Allahut është me shkronja që e lexojmë ne. Po këto janë mekanizma të cilat na ndihmojnë që të arrijim sasinë e leximit. A është ky qëllim i Ramazanit? Jo. As i Kuranit. Qëllimi i leximit të Kuranit është rritja e asaj që quhet, do thotë, aksion i mbrendshëm mes teje dhe Kuranit ose ndikim i ndërsjellët mes teje dhe Kuranit gjatë leximit të Kuranit. E kjo nuk ka mundësi me ndodh nëse leximi është e para i sinqert, e dyta i vëmendshëm dhe e treta analitik. Nëse na nuk e lexojmë Kuranin, domethënë për të marrë reflektime nga Kurani dhe për të lejuar që Kurani të ndikon brenda nesh dhe të na transferon në njerëz më të pastër, në njerëz më të ndershëm, në njerëz më të ndihshëm, në njerëz më punëtor, në njerëz më të fuqishëm psikofizikisht, atë ai lezim formal i Kuranit nuk do ketë edhe atë efekt. Pra shifni vëllazë, domun, e kemi iftarin, e kemi syfyrin, e kemi teravin, e kemi sabahun, i kemi namazet, e kemi Kur'anin, krejt këto janë stacione që ne du t'jemi dëvëmendshëm që asnjë stacion mos na humb nga orari ditor edhe. Ajo që unë e mendoj se është shumë e rëndësishme që na ndihmon të gjithë neve në shfrytëzimin optimal të Ramazanit është ikja prej rrjeteve sociale. Njëri prej armiqve më të mëdhej që i ka njeriu sot janë rrjetet sociale. Ato edhe kjo është shumë lehtë për t'u vërtetu, se cili për neve në telefonin e ti e ka atë program i cili i tregon sa kohë ka kalu në celularën e ti. Edhe jam i bindun të shumica dërmuese, mesatarja nuk është në 5-6 orë. A më slasim të ata që kanë një mani në përdorimin e rjetive sociale që kalon do më dhonë 7, 8, deri në 10 orë. Zotën dite e ka 24 orë. Edhe andaj, njëra prej abstenimeve që duhet t'ja shoqërojmë definicionit të agjërimit që e kanë tregu dietarët më herët, abstenimi nga ngrënia dhe pirja dhe mërdhënjet intime që nga koha e syfirit deri në kohën e iftarit, është abstenimi edhe nga rjetet sociale. Madje nga telefoni celular krejt. Telefoni është për të komuniku me ata që kanë nevojë për ty dhe ke nevojë ti për ta. Rrjetet sociale, qëllimin kryesor e kanë shpërqendrimin. Ramazani, qëllim kryesor e ka përqendrimin. Besoj që dhe keni shumë lehtë me kuptu se këta, ky adhurim, agjërimi i madh, dhe këto rrjetet sociale, janë në një konflikt të drejt për së drejt. Rrjetet sociale kanë për qëllim shpërqendrimin edhe bombardimin me informatat të cilat për shkak sasisë së madhe nuk lejojnë që asë njëra të zëvend në kokën dhe mendjen dhe zemrën tënde. Kurse agjërimi e ka të kundërtën. E ka qëllimin që ti të zhvishesh nga të gjitha angazhimet edhe në këtë muaj ti përkushtohesh tërësisht me mendjen dhe shpirtin tanë dhe zemrën tanë dhe jetën tanë dhe kohën tanë vetëm Allahut të madhreshëm. Edhe të përqendrohesh në këtë lidhje me te dhe Allahut të madhreshëm në përmes këti adhurimit gjigant agjërimit për cilin tha Allahu i madhreshëm e sa muli dhe anë e ziju bihi agjërimi është për mua dhe vetëm unë shpërblej për te. Edhe tani, nëse te nuk e i gatshëm për të panvarsu nga telefonit celular me këto aplikacione dhe rrjete sociale, ti nuk e organizu kohën tënde dhe nuk e përgatit që ta shfrytëzosh Ramazanin, që të krijosh një ndej të vetëm ti
me Allahun tan, krijusin tan, duke adhuru atë me agjërim, duke adhuru atë me namaz, dhe duke adhuru atë duke lexu Kur'an, dhe duke adhuru atë me përmendjen e ti dhe kërkim prej ti. Sepse, kretë kjo, sasia e kualitetit të këtyre adhurimeve, varet shumë prej përqendrimit tanë në rrenda këtyre adhurimeve. E nëse ti je i lidhur dhe ke mani prej rrjeteve sociale dhe telefonit celular, ti e ke pamundshme të arrish sasi të lartë kualitetit në këto adhurime që janë bazike në këtë muaj të Ramazan. Kjo që prej tash përgatitu dal nga dal, reduktoje kohën e përdorimit të telefonit dhe rrjeteve sociale, që kur të vjen Ramazani, këtë e ki largu prej opcioneve që të marrin kohë, punën fizike e ke reduktu në minimumin e mundshëm, gjumit ja ke dhonë kohën e duhur dhe nuk e ke anashkalu, bisedave të kota me shok, me miq dëshamir, i ke spostu nga rënditja jote, edhe ke rëndit prioritetet të gjitha si pas asaj që je ka dhonë rëndësi Allahu i madhrishëm. Namazi, agjërimi, iftari dhe syfyri, namazi e teravis, Kurani, dhikri, lutja, sadakaja, respekti i prindërve, ndeja me ta dhe adhurimi duke i respektu ata, edhe normalisht pastaj që është gjithashtu shumë më rëndësi ofrimi i një modelit të një besimtari me një edukat dhe kultur shumë të lartë, që agjërimi nuk e bën ata banal në komunikimin e ti, as ofendues, për kundra zi, shifet një nur, i cili nur del dhe reflekton prej ti, ku do që ai shkon dhe qëfar do lloj fjale që ai e thot. Besoj që nëse një besimtar në këtë form e kalon Ramazanin, duku përgatit paraprakisht me këtë qasje që du t'jeve Ramazanit, duhet një Ramazan i veçant edhe i rallë për te, një piknisje e madhe për një ndryshim total të vetes e ti, dhe që çdo Ramazan i arshëm t'jetë edhe ma i madh edhe ma i mirë për te, derisa t'jeton ai në këtë tokë. Lusim Allahun e madhërisëm gjithve, Allahut ne jep ymër që të arrim Ramazanin, pastaj ne jep mundësi që të përgatitemi ashtu si duhet për këtë Ramazan dhe ta kalojmë krejt këtë mundësi të ardhë që ne Allahu i madhërisëm nga dita e parë deri në ditën e fundit, që në mënyrë optimale të shfrytëzojmë Ramazanin për të kriju këtë pozitë të veçantë tonën personale, secilit një nga një, me Allahun e madhërisëm që është më i madhi, që është krijuesi i gjithësisë, dhe që momentin kur ai e don robin e vet, atëherë çdo kush që e dëmton atë rob, ai aty i shpall luft, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Buhariu në sahihun e tij, hadithin që quhet hadithi i mejve të Allahut. Pra, ky agjërim me këtë çësje, shfrytëzim të kohës të ngrit një pozita që të jesh i veçantë tek Allahu, që të jesh mik i tij, të cilët Allahu pastaj këtë ato dëshira që i ka, a ky njeri në ato momente nuk ka më dëshira materiale. Këtë ato dëshira që i ka, Allahu ja plëtson edhe vazhdimisht lartë e ma lartë e qonë. Në dynja, po normalisht, si rëzultati kësaj pastaj edhe është fitimi i gradave të larta në ahiret. Allahu na bëf t'il, Zotë i shpëlejt, u selamu alaikum, u rahmetullahi, u barakatuh. Ramazan o fadiyo.